që i ka ardhe në nëse mi, irlate bukur mi. Ome, ku kemi... Po ku kemi qenë, me ku kemi a qenë, si nga po për të busë një nga një, a kemi qenë mirë me. Unë kam qenë mirë për vete. Po kom një a dy dit, jom shumë keqë për Zotin. Sa u ktheva në shpi, s'kom njeftë derën e oborit. Ishte bo e kuqe. I kishim vutë sa poqa të kuqë, e ne kishte i plak të shkrytme. Shpiqu diqu. Shpiqu diqu e. Kur kom hy mren, o Zotë jom dridhe gjitha. Diu kishte vesh i fuston rozë. Flokët i kishte po ka qarrum në moj të kaptinës, e ne kishte futi shkop në mes. Durët i matë e gzhuke kërthiza, ishte ngrefene në moj të nolloneve, e ne busët i kishte lu me busë kuqin e bishelës. Sa më pa më foli, haqu, piqu, shtriqu, gjevi. Qërë shko me budali, thash? Do hash, do pish, apo do shtriesta, në kinesqe. O, oh, kinezi mothje, i ko diqu, pirqu pra. Po qapate, me thash, qapate, a truturoj kosherja për pranvere? Gjevi, tha, unë që sot e tutje, jom një gejshe lumtur. Ti di u je gej, thash? Për në rigjit ditën me lymin tje, do me thonë ti diu i thash, do vishesh me fuston si unë, do me thonë dhe të dyja diu, do kapina për flokësh, kush do përdori rimeline, do me thonë dy diu, do trasin ojnuse. Po jo i njëron të tha, pra si të kapshat kokën, të përplasha muke lava moni. Gej tha, është, nuk është njësoj me gejshën, tha, sepse gej, është gej. Kurse gejshë, tha, o si pun kinezi, tha, me qik qefli nga mrena. Am kupto dhe, o, e pse po boki kinez, ti thash, në tokju kinez me qefli nga mrena. Po kom gjithë pun, tha, o fara i me lule djelit, tha. Diu jo ta ka gjithë pun, ma ka gjithë berisha, tha. Kyqa, ku ta kove ti me berishën me i tha që të pas ka gjithë pun? U ta kum në kinë, tha. Në kine, po prat pas ke pi mërë zvaraniki qelë, bët i thash. Ha? Prat pas ke pi, për Zotin, tha, mos ke pi ti, se une në berisha, tha, jena taku në kinën tonë motër. O, ty kina motërën tash për lafti, shala. Hecërë e dreqanë, i thash, më mboj mu tërtërtër ke dheshi. Një gjokë të gjevi, tha, që sot e tutje, unë, diu jo, tha, do bojmë susi par i gjuhës kineze. E ne kishte me gjithë me budali, një gjokë të gjevi, një gjotha, ti që sot e tutje do morësh i rol të ri në familje. Ti tha, gjevi, dashnia jetës time, bukuria jetës time, ti do borë sumo. Ta do borë më diu i thash, po ti deri djemë thoi që o pjeshka ime. Ta që do borë më sumo e? O shkollaj fare gjevi, tha, zhvishu kompleca e ne maj vetëm i palë brek. Par të zhveshe, of mo, tak fak. Ho, diu i thash, si dukem, vishu gjevi vishu, tha. Vishu vishu, tha, ishe më mira shu si qishe. Ui mors të keqen balkonit e në vagonit tim, ti i thash. Një gjërë gjevi, tha, se du ta morë seriosisht, tha, tani do fillojmë dzef me, tha, se do bëjmë i qi kung fu. Që është kjo kung fuja me? O, si puna kamasutrës me shertha, am kuptove, ik me i thash me gjithë kung fu. Mirë tha, do të të bëja të provën e tullave, më mirë atë. E ne mi vuni mu diu një tre tulla, ba mi thyva me kokun.
Më voni diu një katër tula, bam i thiva me kokun. Më thani më voni diu një shtatë tula. Qa bo me qa boj, thash, pse me do thy murin kinesu me koke? Që është më ky mua bet? Mirë, tha, hapu se do t'i thy vet. E në një të mori vrull, e në bam mu lëshu. Diu, hiq. Diu, hiq. Po qa bo me budali, tha, se u thërmove, qa bo? O të vifsha stilin kines, tha. Po nuk thonë kohë që qeveria të merë më qatë, që kjo punë me kinesën, me asë të kasi në përra.